Instruktori Sem Barbakov u heq plumbat armëve pas një dite të ngarkuar tek poligoni I qitjes. Armët janë për praktik, jo të vërteta, por ai vetë mban gjithmonë armën e tij me vete. Zoti Barbakov beson se nëse ke një armë, duhet ta mbash gati ta përdorësh. Mendo si kur të të hyjë dikush në shtëpi, nuk do të thuash prit të shkoj ta marr armën në kasafort. Jo, armën duhet ta kesh gjithmonë me vete. Zoti Barbakov, që ka ardhur në Shtetet e Bashkuara nga Rusia, ka qenë gjithmonë I apasionuar pas armëve. Ai jeton në Florida, një shtet ku shumë vet kanë armë dhe 450.000 armë zjarri janë të regjistruara. Kjo shifër është e dyta më e larta për pronësi armësh në Shtetet e Bashkuara pas Teksasit. Muajt e fundit që nga marsi, me gjithë numrin e lartë të armëve, shitjet e tyre janë rritur edhe më shumë, dhe jo vetëm në Florida. Një numër rekord amerikanësh po blejnë armë zjarri në gjithë vendin. Sistemi kombëtar I FBI-s për kontrollin e historisë personale ka bërë mbi 19 milion kontrole të tilla gjysmën e parë të vitit, 6 milion më shumë se sa gjysmën e parë të 2019-s. Sipas Institutit Brookings, shqetësimet për sigurinë personale po nxisin kërkesën për armë. Instituti thotë se në mars blerësit shprehën shqetësim për koronavirusin dhe rënien ekonomike. Më pas, thonë autorët e raportit, këtyre shqetësimeve ju shtuan si faktor edhe protestat kundër padrejtësisë racore pas vdekjes së George Floydit. Zoti Barbakov thotë se klasat e tij janë veçanërisht të frekuentuara tani, megjithëse çmimi I plumbave dhe armëve është rritur. Pistoletat Glock që dikur e kishin çmimin 400 deri 500 dollar, tani e kanë 700-750 dollar. Në Florida është e ligjshme të blesh armë që 18 vjeç, ndërsa nuk blen dot pije alkolike deri në 21 vjeç dhe nuk ke nevojë për licencë. I'd say 95% of the people. 95% e njerëzve që vijnë tani po blejnë armë për herë të parë dhe nisen nga lajmet. E shohin se çfarë po ndodh, janë të shqetësuar dhe duan të mbrojnë pronat e tyre, veten dhe familjet e tyre. Ekspertët thonë se shitja e armëve të zjarrit rritet zakonisht në momente pasigurie, dhe avokatët e rregullave për armbajtjen thonë se rritja e shitjes së armëve ka gjasa të shtojë aksidentet me armë. E vërteta është se gjasat që të përdorësh një armë për të mbrojtur veten apo familjen janë tepër të vogla, besoj 0.2%. Ndërsa mundësia që kur fut një armë në shtëpi ta përdorësh kundër vetes apo një familjari është 300-500% më e madhe. Por me gjithë rrezikun, shitja e plumbave dhe armëve vazhdon të shënojë shifra rekord.